Pare se të filloj me videon, do juftoja të abonoshit në kanalin ton, Thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! derit! Mjekët me urdër të prerë, për një mëlqi të shëndechme konsumoni një got nga kjo përbërje para buke. Në pamje të parë mund të duket i qudi që qëm tituli, pasi kur stil në ndërmënd ujin nuk mund të mendoni ndonjerë për imajin klasik të ti dhe ka një fet limoni ose thjesht shqeto por nuk është të qudi që ujë të shtojë për bërës të ndryshëm si gjithet e mentes në në gjiku, feta e frutave ose perimet të ndryshme. Ujë me limon është një zgjidi ideale për të shtuar etjen këto ditë në zekhta vere, por jo vetëm, pasi në të njëjtën ko eliminon toksinat të ndryshme nga organizmi dhe përmirëson shëndetin e mëlqiz dhe të lëkurës. Në këtë video do i njoj me disa arsue përse duhet të pini qdo ditë ujë me kastravec dhe përfitimet të ti do tjenë të pabesueshme. Kjo pije është një depo e vitaminave dhe vlerave ushqyese. Uj me kastravec përmban vitaminën A, vitaminën C dhe vitaminën E, të cilat ju luftoj veprimin e radikaleve të lira në trupin e njeriut. Këto vitaminat kombinuar me vlerat e tjera ushqyese të kastravecit parandalojnë në mpiksin e gjakut. në kontrol të tensionin e gjakut. Pirja e vazhduesh me ujt me kastravec jo vedem që hidraton organizmin, por ndihmon në mbajtën në kontrol të presionit arterial. Kastrovet si ushqen zemrën dhe sasinë e durë të potasit duke favorizuar në këtë mënyrë qërkullimin e durë të gjakut. Ajo ullë dëshirën për të ngrarë. Kastrovet si bën pjesë në listën e ushqimeve që ju pëngon me njërë në gopje. Nëse pini uj me kastravec gjatë vakteve të ndërmjetme, do të ndihmoni dhe do të ndjeni më të ngopur, e nuk do të ndjeni as pak nevoj për të futur kokë në frigorifer sa erë që ju kap uria. A i shëndetin e lëkurës. Lëkura është organi më i madh në trupin e njeriu. Kontakti drejt për drejt me rezet të djedhe dhe djersitja bën që lëkura të umba së lëngjet dhe ti jetë më e tha. Uj me kastravec ka të përmbajtet të ti si lic, i cilë e toksina dhe lëkurën duke bërë të duket më e freskët dhe më e rre. Aleat për shëndetin e mëlqis. Sasia e lartë e vitaminave A, B, C dhe E që gjende në këtu uj, kombinuar me minerale si kalcium, fosfor, potas, dhimojnë në detoksifikimin e mëlqis dhe pastrimi në rënjësor të saj. Një nga mënyrat më të mira e të shëndechme për të një surditën është pyrja e ujt me kastravec dhe limon. Pyrja e ujt është pa dyshim zgjidhja e parë për të pastruar organizmin, por duke shtuar kastravecin dhe limonin do të ndjeni edhe të dukeni më mirë. Pyrja e ujt me kastravec dhe limon në mëngjes më, më stomakun më bosh, do të kjenë një ndikim të mrekulluashëm për, për organizmi, Në këtë video do të rendisim të gjitha arsyet e forta përse duhet të pini ujë me kastravec dhe limon çdo mëngjes. Ai ofron hidratim. Hidratimi është shumë i rëndësishëm për shëndetin. Njeriu humbet lëngje çdo ditë nëpërmjet frymëmarrjes, djersës dhe urinës. Përmbajtja ujore e ushqimeve ndihmon hidratimin e trupit. Kur organizmi është hidratuar atëherë është më energjik dhe organet më të forta. Trajton tensionin e gjakut. Tensioni lartë i gjakut është një problem shëndërcor madhor që prek shumë njërës në bo. Si pasoj e ti, njërës janë më të ekspozuar nda i shëmis së mundjeve të zemrës, veshkave dhe syve. Si pas të dënave, kastravecët janë një burimi shkëllqyër i kaliumit, një mineral i rëndësishëm për njërës që vuaj nga tensioni lartë i gjakut. Trajton në bipesha Shpesh e tja maskohet si uri, gjithë që nashton edhe më tepër urin për të ngrarë. Ujë me kastravec dhe limon është i mirë për të shuar e tjedë. A të mund të kombinoni me lulleshtry dhe limon ose portokal. Në këtë mënyrë ju mund të shmangë një ushqimet e shpejta me kaloritë të tepërta që ju bëjnë të shtoni më shumë në peshë. Trajton problemet e lëkurës Hidratimi është të shumë i domasdo shumë për lëkurën dhe paracitjen e saj më të ëmbël. Kastraveci përmban 95% peshës e ti uj dhe hidraton idraton ndje shumë Si pas të dhenave, fare dhe kastravecit janë edhe pasura me vitaminën e dhe kalium që ndimojnë në pakësimin e rullave, njollave dhe shenjave dhe tjera të moshës. Kastraveci mund të përdoret edhe për të zbutur rathët e zinjë për shtësyve ose për digjet nga djedi. Ky përbërje mund të ofroj gjithashtu edhe shëndet më të mirë për flokët. Kastraveci ndihmon në rritje në flokëve sepse përmban edhe silikon, fosfor dhe kalcium. Birja ditore ujtë me kastravec i undihmon të keni flok të plotë dhe plotë shkëllqim. Kastravec i përmat shumë antioksidant që luftojnë radikale e lira. Kësiso ju mund t'i pastroni organizmat nga toksinat. Pregatitja ujtë me kastravec dhe limon mund të ofroj një mrujtë më të mirë imunitare. Larja e kastravecit me limon mund të përdoret me sot buke dhe ujtë rjedhëshëm, në këtë mënyr mund të largoni toksinat dhe pesticidet. Pas larjes e prini kastraveci me limon në fedat hola dhe linin uj për disa orë shtoni si pas dëshirës limon, mente, madje edhe lule shtrydhe. Pas i ta dëgjonit këtë video, do juftoj ati bënit like dhe ta shpërndani dhe atë në profilin të uaj në mënyrë që dhe informohen dhe miqët e tu. Lëngu i kastravecit është një nga lëngjët naturale më të shëndechme, a i mund të bëjtë mund të rritje në flokve dhe të ngonë prishin e thonjve, dimonë në përmirësimin e dhëmve nësa të janë në gjëndit të keqe dhe të mishrave të tyre. Lëngu i kastravecit i kombinuar me karot, spinaq, por edhe me salat jeshile, është ideal pasi përbën një kurë të mirë në trajtimin e reumatizmës dhe dhimbjeve të kyqe. Kastraveci përman kalcium, fosfor, vitaminën A, C dhe E, vitaminën B6, B12, kolin, betahin dhe vitaminën K, acid folik, riboflavin, timin, produksit, acid pantenoik, njancin, sodium, selen, flor, potas, zinc, hekur, kalcium, magnes, lutein, zeakanthin, karotin, acide yndyrore omega 3, omega 6 dhe 17 gram karbohidrate. Nëse hanë një filxan të mbushur me kastravec, të pa qëruar dhe të prerë në rath, ju jo dhe të konsumoni vetëm 8 kalori. Nëse fletë, për ndonjë ushqim të mirë dietal, atërë sigurisht a i është kastraveci. Kastraveci është gjithashtu një përbërës shumë i mirë që veprun si diuretik natural për të ndihmuar në përmirësimin e shëndetit të traktit urinare gjithashtu ndihmuar në shkryrin e gurve në veshka. Një enzimë nga kastraveci që ndimon trupin tuaj të zbërthej proteina në mënyrë të lehtë që të trete. Nëse flokët po hollohen, doja dini kastrave që të përnderë duke ditu që silikoni dhe sulfuri që gjende në kastravec që ndimojnë në stimulimin e rritje së flokët. Kastraveci ofron ofron të mira shëndëcure. Gjithashtu kastraveci nuk përbanë kolesterol ose u të ngopura që dodoj, por i ofron trupit tuaj uaj fiber të shëndechme që është dobishme për këdoj që vuan nga kapslëku. Përveç fibrës, vetëm lëkura e kastravecit është e përbërë nga shumë mineralet të ndryshme, duke përfshirë magnezin, silicin, gjithashtu dhe potasin. A i përmbanë më të mirë të vitaminën së kë, e cila ndimonë në forcimin e masës së kockave. E për ju që kërkoni një pamje më rinore të shkërqyër, kastraveci ofron përbërës antioksidues më dobi kundër plakjes, dhe mund të ofroj një mbrojtje më të mirë për organizmin. Trangujt janë ndërperimet më të mira për shëndetjen dhe preferohen për të ngrënë, sidomos gjatë t'inës së pranverës dhe të verës. Trangujt kanë sasi të lartë të ujë dhe vitaminës që janë shumë të preferuar në rrasë e ka de të organizmit. Por kove të fundi lëngu nga trangujt është të mjafti preferuar për ato që përordorin edhe lëngjime naturale dhe të shëndet shme. Trangujt bënd të mundur rritje në të dhe shtrecëzimit të thonjve. Për më tepër ky lloj ndihmon në përmirësimin e dhëmbëve, me ato janë në gjendje të keqe dhe mishrat e tyre. Meqë përmban kalcium dhe fosfor, do të ishte më mirë që ky të kombinohej me karrot, me spinaq ose me dha sallatë jeshile. Bashkimi i tyre përmban një kurrë më të mirë trajtimi të trajtimit të reumatizmit dhe dhimbjeve të nyjeve. Kastraveci është një nga perimet që sjell si e shumë freskin në gatim, por freskia nuk është vetëm arsye pse kastraveci duhet të konsumohet rregullisht. Si pas të dhënave, kastraveci përmban fiber, protein, kalcium, si dhe vitaminën A, B12, B6, C dhe D. Nga përfitimet madhore të kastravecit, ofron për organizmin edhe stabilitetin e kolesterolit. Për më tepër, kastraveci forcon imunitetin dhe ka aftësit i ashtë në ulljen e tensionit të lartë të gjakut. Për qëndrimi lartë i ujtë e kastraveci e bëna të një aleatë dobishëm kundër dehidratimit. Në këtë video do të mësoni më shumë nga se mund të mendoni për kastravecin, për të ullur tensionin e lartë të gjakut e të tjera. Stabilizimi tensionit të gjakut Përmbajtja vitaminave dhe mineraleve të kastravecja bëna të tepër të dobishme për shëndetin, veçanërisht që për ata që vuajnë nga tensioni lartë të gjakut. Konsumimi vazhdueshëm i kastravecit që në mënyrë të pashmangshme stabilizimin e tensionit të gjakut. A ju le dhe tensionin e gjakut njerëzit që vuajnë nga tensioni i gjakut duhet të konsumojnë kastravec rregullisht. Ekspertët rekomandojnë që në momentet e tensionit të gjakut duhet të konsumoni kastravec për ta ulur atë shpejt dhe për ta stabilizuar. Nëse tensioni i gjakut rritet në mënyrë të vazhdueshme dhe të përsëritur, mund të shkaktojë sëmundje të ndryshme kronike si që janë sëmundjet të zemrës ose edhe ishemia. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoj ati bëni like. Dhe ta shpërndani dhe atë në profilin të uaj, në mënyrë që do i informohen dhe miqtë të tu.